Po si luan të mërkurë në aktin e partë të ëndrës për kategorinë superiore, liqenore do të kemë përbalë në Elbasan Arena Bes e renditur e dyta në grupin A të kategorisë së parë. Liqenore të në jëndeshje si kjo për saktuese për vijimësin, nuk do të kemë shërbimin e litë një prej lojtarve më të rëndësishëm për formacionin e abazajt. Litë është dënuar me 4 takime me pezullim nga Komisioni Etikës pas ndeshje së so humbur me Apolonin është pinë aty një tjetër lojtar me eksperiencë dhe i rëndësishëm për Abazaj, ndërkohë që edhe vetë futbollistët titullar janë rikuperuar në momentet e fundit, por për Abazaj është një shqetësim gjendja e tyre fizike. Nga ana tjetër për sa i përket përballjes të Smërkurës, trajneri Ardian Abazaj ka pak informacion për skuadrën lezhjane, por kjo nuk e ka penguar trajnerin për të punuar gjatë gjithë javës me grupin e lojtarëve për të cilët mendon që ta fillojë lojën nga minuta e parë. Lojtarët të cilët edhe për të parin e pankinës liçenore janë në gjendjen e durë fizike dhe psikologjike, për të përbaluar një takim si ky për balë beslitjes. Edhe pra baza i të tila ka nga rkes të madhe psikologike, nda edhe për këtë, i pari stolit u ka kërkuar të besuar vetë vetë që të jenë të qetë gjatë gjithë këtyre ditve. Për të shpëtuar sezonin, po duhet të kalojnë këtë ndeshje për të menduar më vonë për baljen me skuadrën e vëndit të te të kategorisë superiore. ndeshje kjo që do të ketë në dorë fatet e kategorisë të më të mirëve të futbolit tonë. Për këtë takime beslitjen, nga anaj krye bashkjaku të po gradesit i lirë gjakoli, e së cilës do të bëhet me dje vetëm pak para ndeshjes.